pra. Fola për, domethënë, shiko, ti je sfidanti në këtë radhë. A, mirë, në rregull. Nëse ne duhet kishin një program, jo, si, sfidanti kujt jam, more? Sfidanti kujt jam? Sfidanti, se mos po përdor terma koti, sfidanti kujt jam? Terma i përdor. Unë jam nga dy kandidatë, si jam sfidant, se ai ishte në fuqi Krenari. Besoj që Krenari është një personazh. A, domethënë, unë jam opozita, sepse Krenari ishte opozita. Jo, jo, absolutisht është një personazh i futbollit, ka. Është një nga, po pse unë jam personazh i futbollit? Jo, do të them diçka. Krenari Mehmeti është një nga fituesit më të mëdhenj në futbollin shqiptar. Është njeriu më i titulluar në Shqipëri. Ka një, është një nga njerëzit që kanë luajtur më shumë futboll në gjatë kampionatit. Në këtë aspekt ka thashë po sfidon atë. Krenari dashka tu bëga më ishte ka tu bëga president federatë po ditë ashtu pse ne po vazhdojmë që në futboll atë. Shikoj, varet nga kurse juve jeni një ish sekretar i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit. Po, dhe drejtori i përgjithshëm në një klub dhe drejtori i projekti edhe të rastishëm futbolli etj etj. Jo, jo, do të më jetë ke qenë një sekretar i përgjithshëm. Kam qenë dhe kam qenë një 6 vjet antar komitetesh në UEFA, delegat, po si këto vjen si, këto vjen si rezultat. Po nuk ka rëndësi fare atë se s'është argumenta. Kurse unë mendoj që zgjedhjet mbaruan, zgjedhjet janë të tilla. Tash do flasi drejtësia. Cila drejtësi? Drejtësia, ka drejtësi Shqipëria, pse? Republikë Bananash është drejtësi Shqipëria. Jo, shiko. Neve ishim të pranishëm në Federatën Shqiptare të Futbollit. Po, edhe kjo është gabim se s'ka pse mbledhja. Është njësoj sikur Kongresi i Federatës Shqiptare të Futbollit ose asambleja të bëhet në selinë e UEFA-s, sepse marrëdhënia Federatë Shqiptare dhe shoqat është njësoj si marrëdhënia UEFA Federat. Më kupton, janë totalisht gjëra të ndryshme, këto janë anëtarë dhe nuk janë institucione vazhdimshme.